Përshëndetje, mirë se erdhët në Vigjën e Radhës. Unë jam Aida dhe për të gjithë ju që nuk më njihni, ju ftoj që të bëni like, subscribe, share, nëse ju pëlqejnë videot e mia dhe welcome. Atëherë, duke qenë që shkolla në Shqipëri fillon me 27, kam vendosur të bëj një What's on my backpack, çfarë kam unë në çantat time të shkollës, si e kam organizuar unë, çantën time, apo gjërat esenciale që më duhen. Duke qenë që shkolla fillon në 27, unë, për t'ju thënë të drejtë, nuk jam një njeri shumë organizuar. Dhe më thënë nuk kam qenë, kam filluar të bëhem pak më organizuar, sepse jam rrodhur duke mos qenë. Dhe çdo vit shkollore nisi mirë, organizuar, gjithçka perfekte, me gjitha mjetet, gjërat e tjera, dhe në fund të vitit vetëm një fletore lapsë të lapsë. Kështu që këtë vit kam vendosur, duke qenë se është viti i fundit i gjimnazit për mua, kam vendosur të ta bëj një vit të mirë shkollor, ose të paktën të organizuar, do mundohem. Kështu që let's start. Atëhere, ka disa gjëra që nuk i kam vendosur në qanë, sepse nuk mi merret, dhe gjithse si unë këto gjëra që i kam këtu nuk i kam përditshme. Si është, i kam marrë për të bërë një përmbledhje të gjithçkaje që unë bëj në qanë, kështu që gjithmonë kam pasur si qanë të shpine, këto qantat, dhe më thënë qanë shpine normale, por duke qënë që këtë vit edhe pak baroj, kam vendosur të marrë këtë si çantë. Është i çik. Pak është është pak e rënd, por që është e vogël dhe mban dhe nuk e do shumë të madhe dhe është fikse për shkollë. Dhe plus këtë vit nuk është se kam shumë fletore apo libra, kam vetëm 2 libra dhe nuk është se dohet e rënd. Besoj. Atëherë, dhe vazhdojmë nga mjetër. Atëherë kam fletore, si që të regoha dhe në video në fundit të fletoren, që më duke të kam për histori, nuk e kam për të rakoma, u bo 2 javë që ka bërë shkolla. Pastaj kam fletoren e përngjishtes, që e kam përdorur shumë herë, jo, që e kam përdorur. Kam edhe fletore të tjera, por nuk i mora të gjitha sepse nuk kisha vend, kështu që po të tregoj. Të tjera janë njësoj, thjesht janë lëndëve të ndryshme. Pastaj, kjo është dosje, kjo është për 3 lëndë, po që është e njëjta lëndë, po me 3 profesor të ndryshëm, kështu që mbaj një për gjitha. Por mendi nuk është shumë organizuar, sepse duhet t'i bëjt gabim fletave që t'i fus në dosje, por kjo është dosja. Kjo nuk e kemi të përditshme, kështu që nuk duhet të përgjigjesh çantën time. Është një mini dosje që ka këto fletat, janë si pak të trasha ngjyra. Duke qenë që kam domethënë provimin të maturës këtë vit, nuk e di si thon shqip për të bërë kështu. Pastaj kemi dhe domethënë testin me shkrim. Kështu që për testin me shkrim ose gjë tjera, i shkruaj këtu dhe i kam në dosje dhe nuk më humbi. Edhe kur të vijë fundi i vitit shkollor, i kam këtu për të bërë një përmbledhje apo për të revizuar, si thon shqip, për të përsëritur domethënë gjërat e vitit edhe kështu, kështu që i kam vendosur në këtë dosje në vogël, që është shumë praktike dhe shumë e bukur. It's pink. Po kjo ishte domethënë pro. Arsye pse e përdor këtë dosjen me fleta. Gjëja tjetër që kam është, kjo është për të mbajtur syzet e mia. Sepse nëse nuk e dini, unë jam çorre, jo, nuk jam çorre, po kam mbajtur syze, po i kam thjesht për lexim, kështu që nuk është i përdor, por kur jam jashtë nuk i përdor shumë sepse nuk më pëlqejnë. Kështu që ja ku kam këtë që mos më thyen çantë. Sepse i kam thyer shumë herë syzet, duke mos i vendosur në kutinë e vet.
Kam tjetër, kjo mund të këtë madhe, por nuk është, është e madhe, por nuk është e mjaftueshme. Kjo është shemë për në shkollë. E marrë të pambushur, mbushetje të, të shkolla, kur hem drejkën, dhe marrë sepse kemi gjithë ditë në shkollë. Kjo ishte dhe përgurja. Oke. Kam do me thështë që dhe shkuletën e lapsave, së lapsave. Kam dhe një kulet qantë që o tërgova në... Nuk e dija jo e kam përguar në këta. Jo, nuk jo kam përguar. Kam edhe këte që duhet të rëgjë që farëm kam brenda. Dhe qanta brenda ka një gjepë, kështu që duhet të rëgjë që ka ke gjepi, kështu që mbaraj me pjesën qantës. Dhe të rëgjëm me staj me gjërë të gjërë. Atëherë, gjëja e bërë që kam është, kjo është karta e restorantit, dhe më thonë ku ham ke shkolla. Pas kalon kartën edhe hynë. Është me emrin tim, dhe emrin e shkollës, kështu që këtë duhet ta kemi vete çdo ditë për ndryshe. Nëse nuk e kemi vete dhe hash e fundit, ose i fundit, dhe më thonë dhe hysh në basi gjithë shkolla, jemi dy shkolla, në basi gjithë dy shkolla të kenë hyrë. Kështu që dhe hash me vënes, dhe hysh me vënes, dhe hash shpejt edhe ta. Kështu që nuk duhet të jem me vënes dhe e mba në qanë. Qëra tjetë që kam... Qëtër që kam është qëpqakiza. Gjithmonë, sepse duke qenë që ne hajmë drejken e ty dhe nuk është të kemi kohë të shkëm në shpi. You need to refresh your breath and all that. So, gum is a must. Dhe gjëja fundit që mbaj. Është kuleta e manit, dhe kjo nuk po e të rëgohi kështu sepse jenë të dëndan të minjët personale, por është karta identitetit të më thënë francez. Nuk është totalisht një kartë identiteti, por quhet një kartë identiteti. E mbaj me vete sepse në qëse policia të ndalon, duhet të kesh gjithmonë një pjesë identifikuese dhe tani me këtë vaksinën të duhet, sepse po ndaluan e kështu, bla bla bla. Më duhet dhe përta, I have money, sepse nuk e dihet, në një dalim me shoqet, me gocat, në mbas shkolle, në që se kemi kohë. Kështu që, I am prepared. Dhe ju të rëgoj se pare që fa kam te kulit e një e shkollës. Okej, është purple. Materiali këshu dhe oke, do ju të rëgjë këshu shpit e shpit se nuk oke, e para është një page marker I don't know, nuk e di si thot që markues faqje besoj që nejse, besoj se dini si që është kjo në gjithës sepse neve duke që pat të i fletore e frëngjishtes. Ne japim fleta, nuk kemi libra, kështu ne japim fleta të printuara dhe me ushtrime, me tekste, gjitha gjërat. Du t'i ngjitish, kështu që ngjitësi është e domosdoshme, mund blesh një kutit madhe me ngjitësa dhe rrugëtek, që gjithë vitit. Kjo është korrektor, por nuk është korrektor i lëngshëm, kjo është korrektor ngjitës, edhe shumë i thjeshtë, shumë praktik. Nuk me shumë kohë, mbaron punë, sepse nuk me pëlqen ato të lëngshme, sepse bëjnë pis faqen, është shumë tuar dhe nuk me pëlqen. Kam të highlighter, neon highlighter, kurse kam dhe këto pastelat, highlighterat. Këto, më shumë përdor këtë, po këtë i përdor për të zbukuruar faqen. Faqet e shënimeve që atjera. Pastaj kam Pure Labs Basic Blu, shkruan, bukon pëlqen. Këto janë Pure Labsat me ngjyra që më pëlqen shumë dhe më ndihmojnë shumë për
diferencimin e kur marr shënime dhe gjëra të tjera dhe plus janë të bukura dhe zbukurojnë pa shënime dhe më pëlqejnë të gjitha më pëlqejnë. Kjo është gomë. E bardhë për lapsa. Kjo është shumë e fortë. Nuk e di për çfarë mund ta përdor. Është kopë, kështu që e përdor këtë. Kam vizore. Është 15 cm dhe e vogël, sepse kam të ndaja, po nuk më pëlqen të marr sen fyje në gjëra të tjera. Dhe last but not least, the most më e rëndësishme, mund të them për në Francë është të kesh një USB. Kam USB në çdo kulet që kam, kam dhe një kulet me ngjyra, por në klasën e artit nuk e kam këtu. Kam USB 2, 3, 4, 5, sepse këtu është gjithçka, si thon, gjithçka është punohet shumica e gjërave punohet në Excel, në Word, PowerPoint, në duhet që t'i shkarkojmë apo gjatë tjera, kështu që kjo është e rëndësishme ta kesh. Po, kështu që kjo ishte kuleta, bazike thjesht. Atëherë le të kalojmë tek gjëja e fundit besoj. Është kjo, kjo është çanta e emergjencës ose kam gjithçka. Atëherë, le të vazhdojmë. Çe par, krem duar për në dimër. Kam këtë. Kam gjëra higjienike. Plastik, shumë plastik, shumë plastik. Po, dy këtu, kam dy maj sigurisht në duar, kështu kur jam shkollë, në çanta kam plot, po për momentin është pastruar çanta, është organizuar. Deodorant, sepse kemi sport, që ditë në shkollë, na duhet. Okej, okay, kapa. Kjo është lip balm. Sepse i kam gjithmonë buzët e plasaritura. Dhe më thëmë që ajmë buzët likura shumë. Kështu që i zbuz me këta. Kjo është fuqe. Nuk e di për ndoj highlighter, dalit tjetër, nuk e di moment fundit. Rimel. Kjo është parfum. I'm gonna put some. Dhe është parfum i vogël, kështu që është shumë i mirë për shkollë. Kjo lulesh. Kjo është krem i fani. Është kjo e vetullave, sapuni. Ku i diet? Okej, laps buzësh. Kjo është për vetullat. Diçka tjetër? Oh. Bëskuq. Që e kam vendosur dhe tani. Gjëra bukur, I like it. Të njëti dhe bëskuq. Dhe kaq. Këto janë gjërat më esenciale. Që mund t'hynë punë në qdo e. Të në marrë qdo ditë në shkollë. Por, sigurisht jo me të gjitha qëra. Ndo njerë kërë di që zdo dali e që këto jo e të mdaj, mos të mbët e rëndë ose gjatë tjera. Besë kjo është fundi i videos së sotme, shpresoj t'ju ketë ndihmuar, t'ju ketë dhe një ide pak a shumë si mund të ju organizoni çantën tuaj ose jo, si e shikoni për fun, për hobi, por që kështu e kam organizuar unë çantën e time të shkollës këtë vit, shpresoj që të riorganizuar, që t'i e diçka shumë e vështirë, I know, but I'm gonna try, okay? Dhe besoj që kaq me vitin e sotme. Shpresoj që këtë pëlqyer edhe një herë. I love you all. Bye bye. Kiss kiss. If you find the one, you should never give her up. I think it's the way.